Rama mbron ministrin e brendshëm, nuk kemi njerëz për të lëshuar në dhëmbët e uqërve. Fatmir Xhafaj s'ka asnjë përgjegjësi, hetim ndërkombëtar për audio përgjimin. Vllai i ministrit të brendshëm njofton nëpërmjet një letre dorëzimi në Itali për të përballur me drejtësinë, Agron Xhafaj e quan fals përgjimin e demokratëve. Opozita proteston përpara Ministrisë së Brendshme, militanët çellojnë me vezë dhe kërkojnë largimin e Xhafajt, PD bllokon edhe komisionin e ligjeve. Delegacioni i BE-s rezon pretendimet e opozitës, neni 491 për ekstradimet u hartua sipas konventave ndërkombëtare, por LSI akuzon Vlahutin se po gënjen. Qeveria financon transformimin e piramidës nga një ndërtesë e degraduar në një qendër të teknologjisë dhe informacionit për fëmijët dhe të rinjt. Të nderuar zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se erdhët në edicionin informativ të orës 15 këtu në Vizion Plus. Për të parë, kryeministri Edi Rama foli për përgjimin e publikuar nga Partia Demokratike dhe akuzat ndaj ministrit të brendshëm. Shefi i qeverisë mbrojti Fatmir Xhafajin duke thënë se nuk ka asnjë përgjegjësi as ligjore dhe as morale për gabimet e vllait të tij. Rama i quajti një mashtrim audio përgjimin që sipas tij synon destabilizimin e Shqipërisë dhe pengimin e hapjes së negociatave. Kryeministri konfirmoi në mbledhjen e grupit parlamentar se ka kërkuar hetim ndërkombëtar për materialin e servirur nga demokratët. Kryeministri Edi Rama nuk ka dyshim se përgjimi i publikuar nga opozita nuk është asgjë tjetër veç se montazh. Unë kam marrë mbrëm përgjigjen e analizës shkencore të kryer në një ndër laboratorët më serioz të botës. Mua ajo përgjigje më mjafton. Po bëj një parantezë, jo për të vënë ulërimën kundër hetimit, apo për të influencuar hetimin, apo për të bërtitur montazh. Po më mjafton për t'ju thënë juve se nuk jemi absolutisht përpara as edhe një lloj prove komprometuese për ministrin e brendshëm, por përpara një akti mashtrimi të opinionit publik dhe të atij ndërkombëtar me një material jo autentik. Mirë, po për të qetësuar çdo skeptik, në mbledhjen e grupit parlamentar socialist, Rama tha se ka kërkuar ekspertizën më të mirë ndërkombëtare. Maskarada e kësaj here meriton një përgjigje të qartë në rrafshin politik, por një përgjigje shëmbullore në rrafshin e hetimit dhe ndëshkimit penal. Unë kam kërkuar nga një agjenci e specializuar ndërkombëtare ekspertizën shkencore të këtij materiali dhe po ashtu kam vënë në lëvizje burimet e duhura zyrtare për mbledhjen e çdo informacioni disponueshëm të agjencive përkatëse dhe partnere mbi çdo indicie të mundshme lidhur me vllain e ministrit të brendshëm. Pas gjithë aksionit opozitar, shefi i ekzekutivit shikon përpjekjen për të shkaktuar destabilitet dhe dëmtuar seriozisht procesin e integrimit evropian të vendit. Synohet destabilizimi i qeverisjes dhe mundësi shkatërrimi i segmentit fundit të rrugës për çelën e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Kryeministri sulmoi opozitën, e cila sipas tij, më shumë se sulmi ndaj qeverisë, në vetvete synon në rënimin e reformës në drejtësi, e cila për Ramën do të pastrojë llumin e korrupsionit të krijuar nga të djathtët në këto 27 vite pluralizëm. Se me çeljen e negociatave, drejtësia shqiptare bëhet një problem i madh për ta. Pasi ajo hyn në fazën e çeljes deri në fund të kapakëve të zullumeve të mëdha, të krimit dhe të korrupsionit shtetëror në vite, si edhe të lidhjeve reale të politikës me aktivitetet kriminale, që nga pastrimi i parave me vulën e partisë, deri te kuintalet e kokainës të fshehur nën banane me ndihmën e prokurorisë. Largimi i ministrit Xhafaj mund të ndodhë vetëm nëse do të ketë një kërkesë nga organi i akuzës, pasi vetëm ligji mbizotron e jo akuzat politike. Akuza apo akuzat sot ndaj ministrit brendshëm nuk vijnë nga organet e drejtësisë, dhe nuk kanë asnjë lidhje me të drejtën si vlerë. Po ato as mund të neglizhohen, si shumë e përlum akuza që na bëhen dhe do të na bëhen për ditë, dhe as mund të lihen vetëm me sqarimet e radhës. Sepse tani më
Në majën e thikës tyre qëndron një material konkret, për cilin dikush do të përgjigjet, jo me fjalë, po me burg. E në kushtet kur sipas Ramës nuk ka asgjë tjetër veç se baltë politike, ai prerazi tha se Fatmir Xhafaj nuk do të preket. Se ne nuk kemi njerëz për të lëshuar në dhëmbët e ujqve, por nuk jemi njerëz që i kërcasim dhëmbët organeve të drejtësisë, kur cili do prej nesh vihet në akuzë prej tyre. Këto deklarata të kryeministrit të mbështetura nga të gjithë deputetët socialist kanë shtyrë ministrin e brendshëm Fatmir Xhafaj të shprehte falenderimet. Burimet tha se ai ka shprehur mirënjohjen për mbështetjen e dhënë. Vllai i ministrit të brendshëm i vënë në shënjestër të akuzave të opozitës për lidhje me trafikun e drogës vendos të dorëzohet në Itali. Agron Xhafaj e bëri të ditur vendimin nëpërmjet një letre publike. Ai e quajti fals të gjithë audiopërgjimin e publikuar nga Partia Demokratike, derisa tha se gjithçka ishte bërë për të sulmuar vllain e tij, ministrin Fatmir Xhafaj. Pas një valje akuzash të opozitës në drejtim të Fatmir Xhafaj dhe vëllait të tij Agron Xhafaj, ky i fundit me anë të një letre publike ka bërë të ditur dorëzimin e tij pranë autoriteteve italiane. Kam vendosur që t'i drejtojmë vetë autoriteteve italiane të drejtësisë për të ekzekutuar një vendim dënimi penal të tyre kundrejt meje. Kam vendosur ta bëj këtë duke u paraqitur sot në Itali tek autoritetet përkatëse. Edhe pse nuk ka patur asnjëherë asnjë kërkesë dhe asnjë interes nga organet e drejtësisë italiane për të ekzekutuar këtë vendim, edhe pse unë asnjëherë nuk kam qenë në kërkim për ekzekutimin e këtij vendimi, unë po e kryej këtë akt. Agron Xhafaj vijon letrën duke pranuar gabimet e kryera në rininë e tij, por shton se asnjëherë nuk i është shmangur hetimit dhe gjykimit në Itali. Ishin vetë autoritetet italiane që më liruan pas një muaji ndalimi dhe urdhëruan largimin tim nga Italia. Por rreth një dekadë kam bërë disa kërkesa për të pajisur me vizë, pikërisht për të ndjekur pranë drejtësisë italiane çështjen time. Në të gjitha rastet kjo kërkesë më është refuzuar. Xhafaj e mbyll letrën duke cilësuar si fals të gjithë audiopërgjimin e publikuar nga Partia Demokratike, i cili sipas tij ka qëllim shantazhin dhe presionin ndaj tij e vëllait të tij Fatmir Xhafaj, e për këtë arsye ai ka dhënë shpjegimet për fshi dhe depozitimin e zërit pranë prokurorisë së Tiranës. Dorëzimi i Agron Xhafajt në Itali nuk e ka qetësuar opozitën. Demokratët protestuan përpara Ministrisë së Brendshme duke qelluar me vezë dhe duke kërkuar largimin e Fatmir Xhafajt. Drejtues të PD-s u përgjigjen edhe deklaratave të Ramës duke akuzuar se po mbron ministrin dhe po urdhron prokurorinë të manipulojë audiopërgjimin. Në mesditë opozita u tubua para Ministrisë së Brendshme duke kërkuar largimin e Fatmir Xhafajt. Protestuesit hodhën parulla kundër kryeministrit Rama e ministrit Xhafaj, ndërsa qelluan me vezë ndërtesën e ministrisë. Nga kjo protestë erdhi edhe reagimi i parë i Partisë Demokratike për deklaratat e kryeministrit Rama në lidhje me çështjen Xhafaj. Nënkryetari i PD-s Edi Paloka theksoi se Rama zgjodhi të njëjtën strategji politike si në rastin e Sajmir Tahirit. Kapet Tahiri në krim, do përgjigjet opozita. Kapet Xhafaj në krim, do përgjigjet opozita dhe media. Ky shtet është, ky kryeministër është, po sigurisht që në fund fare do përgjigjet ai. Ajo shpreha, ky s'ka parë asgjë akoma, është e vlefshme edhe për rastin Xhafaj. Rasti Xhafaj sapo ka filluar dhe ai do pendohet shumë shpejt për deklaratat që bëri sot. Paloka foli edhe për qëndrimin e liderit të mazhorancës në raport me vërtetësinë e përgjimit publikuar nga PD. Kryeministri ka verifikuar një përgjim që sot është në prokurori. Praktikisht i dha urdhër, edhe ke prokuroria vetë, e ka prokurorinë e vetë, dhe ju dha urdhër. Tha, ky përgjim tha nuk është i vërtet. Ndërsa vendimi i vllait ministrit të Brendshëm për të shkuar në Itali, për demokratët, është vetëm tregues se shteti ligjor nuk funksionon. Imagjinoni që shtet kemi. Deklaron i dënuari me burg që unë po iki vetë në Itali. Ndërkohë që duhet ishte arrestuar, ti ishi vënë prangat. Protesta e opozitës para Ministrisë së Brendshme zgjati rreth 60 minuta e ishte paqësore e pa incidente. Protestës së opozitës në bulevardin parapriu bllokimi i Komisionit të Ligjeve nga demokratët. Deputetët e djathtë rikthyen akuzat për manipulim të kodit të procedurës penale nga Fatmir Xhafaj, duke mbrojtur personat e dënuar jashtë shtetit. Deputetët e opozitës bllokuan mbledhjen e Komisionit të Ligjeve duke e kërkuar largimin e ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj.
Në sallën ku është miratuar kodi i procedurës penale dhe neni i famshëm 491, demokratët përsëritën akuzën e falsifikimit të këtij neni për të mbrojtur vëllain e ministrit. I erdhi zari në dorë Fatmir Xhafës, kryetari i Komisionit të Reformës Drejtësi dhe ç'bëri? Fillimisht ju ataktoi juve të tyre. Ju bët që të ekstradohet kriminali Agron Xhafa dhe shokët e vet, duhet ta pyesi shtetin, të lutem Agron, kërkon ti, je dakord ti të ekstradosh? Jo, do thot Agroni. Nuk ekstradohet dot. Këtë propozove zonja Hyse. Por zoti Xhafa që i pakënaqur e falsifikoi nenin përfundimtar dhe bëri atë që sot është e pamundur të ekstradohen të gjithë. E pse? Vetëm që të shpëtoj vllain e tij dhe me këtë t'i bëj shërbim bandës së vllait të tij dhe të gjithë bandave tjera për trafik droge. Mbledhja u tensionua kur zëvendës ministri e Brendshme Rovena Voda shprehu shqetësimin se nuk po diskutoi rendi i ditës. Të lutem. Ose largoni të ftuarën tani. Të largoni të ftuarën tani këtë sekondë. Ledjen e drejtoj unë. Fjalën do ta merrni. Largoni zonjën Voda tani nga komisioni. Prej 2 ditësh opozica ka bllokuar punën e komisioneve duke kërkuar largimin e Fatmir Xhafait dhe i njëjti skenar pritet të përsëritet edhe nesër në seancë plenare. Bashkimi Evropian hedh poshtë pretendimet e Partisë Demokratike, sipas të cilës neni për ekstradimet u ndryshua për të mbrojtur vllain e ministrit të brendshëm. Përfaqësia diplomatike e Brukselit në Tiranë thekson se neni 491 është në përputhje me konventat ndërkombëtare. Në kulmin e debatit politik, pas akuzave të opozitës për manipulim të qëllimshëm nga ish kryetari i Komisionit të Ligjeve Fatmir Xhafaj, të nenit për ekstradimet, pjesë e kodit të procedurës penale, ka reaguar delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri. I përfshirë direkt në ndryshimet ligjore në funksion të reformës në drejtësi, përmes misionit Euralius, delegacioni thekson se neni për ekstradimet përputhet me standardet europiane. Neni 491.f i miratuar i kodit garanton se personi i cili është gjykuar dhe dënuar në mungesë ka mundësinë që të ketë një rishqyrtim të çështjes në prani të tij ose të saj përpara gjykatës. Kjo masë është në përputhje me standardet europiane të përcaktuara nga Gjykata Europiane e të Drejtave të Njerëzit, Konventa Europiane për ekstradimin dhe vendimi kundër i Bashkimit Evropian për urdhër arrestin evropian. Kodi garanton se Shqipëria mund të ekzekutojë një vendim penal të huaj, edhe nëse ekstradimi nuk është i mundur për arsyet e përcaktuara në nenin 491.f e kodit. Shqipëria ka ratifikuar gjithashtu Konventën Europiane mbi transferimin e procedimit të çështjeve penale, një tjetër alternativë për ekstradimin, për rastet kur zbatohet neni 491.f i kodit. Në reagimin dhënë për zërin e Amerikës, përfaqësia diplomatike e Brukselit në Tiranë thekson se gjatë diskutimeve ka patur variante të ndryshme, por pa cënuar thelbin e ligjit. Ka patur variante të ndryshme rreth nenit 491.f e kodit të procedurës penale, që janë diskutuar nga grupi i punës për rishikimin e kodit të procedurës penale, pjesë të cilit ka qenë edhe Euralius, deri në miratimin e ndryshimit të kodit më 30 mars 2017. Thelbi i variantave të ndryshme mbeti i pandryshuar gjatë gjithë diskutimeve, përfshirë edhe variantin përfundimtar të miratuar të nenit 491.f të kodit. Partia Demokratike ka akuzuar Fatmir Xhafajin se përmes falsifikimeve dhe manipulimeve të dokumenteve parlamentare ka ndryshuar kodin e procedurës penale, duke mundësuar që i vëllai të mos ekstradohej në Itali për të vuajtur dënimin 7 vite e 2 muaj burg për pjesëmarrje në trafikun ndërkombëtar të drogës. Por mazhoranca në përgjigjen e saj ka këmbëngulur se nuk ka patur manipulim. Ndryshimet ligjore reflektojnë standarde ndërkombëtare në zbatim të Konventës Europiane për ekstradimet. Por kreu i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasilja akuzon delegacionin e Bashkimit Evropian se ka gënjur në qëndrimin mbi ndryshimet në ligjin për ekstradimin. Në reagimin në rrjetet sociale, Vasili thot se delegacioni BE-s në Tiranë dhe Euralius vazhdojnë të shpërdorin autoritetin e Europës lidhur me drejtësinë. Euralius gënjen kur thot se ka pasur disa variante për nenin 491. Ka pasur vetëm një variant përgatitur nga grupi ekspertëve të nivelit të lartë dhe të paraqitur në kuvent me firmën e një deputeteje, shkruan Petrit Vasilji.
Kolegji i posaçëm i apelimit ka vendosur të shtypër në datën 31 maj seancën për shqyrtimin e çështjes për ish prokurorin e përgjithshëm Adriatik Lalla. Ish krye prokurori përfaqësohej nga avokati Sokol Azizaj pasi ndodhet në Gjermani. Sipas avokatit, Lalla nuk ishte njoftuar për seancën dhe për këtë arsye kërkohet shtyrja në këto kushte. Kolegji i apelimit vendosi të përsërisë njoftimin dhe të plotësohen aktet e përfaqësimit. Seanca zhvillohet ndërkohë që ish krye prokurori Adriatik Lalla dhe Adorejqen për të qenë pjesë e sistemit të drejtësisë, duke i shpëtuar procesit vettingut. Pas dorëheqjes, Komisioni i Pavarur i Kualifikimit ndërpreu procesin e verifikimit ndaj tij. Mediat në Bruksel kanë vënë në fokus të analizave të tyre samitin e nesërm të Sofjes. EU Observer shkruan se takimi merret më shumë me projektet në infrastrukturë sesa me çështjen e zgjerimit dhe rrezikun rus në rajon. Në prag të samitit të Sofjes, i cili do të mbahet nesër më 17 maj, EU Observer në një analizë të gjatë argumenton rrezikshmërinë në rritje të ndikimit rus në Ballkanin Perëndimor. Artikulli gjithashtu kritikon deklaratën e përbashkët që pritet të nënshkruhet nesër, se ka në fokus interesa financiare dhe jo të zgjerimit. Deklarata me 9 faqe e Sofjes kryesisht merret me çështje të infrastrukturës së pakontestueshme siç janë projektet e autostradës dhe aeroportit, në vend që të bëjnë deklarata strategjike. Nuk përmend as pak antarësimin, pranimin ose zgjerimin e BE-s dhe nuk përmend Rusin, edhe pse krerët e BE-s planifikojnë të diskutojnë në takimin e sejntes ato që një diplomat i BE-s e quajti ndikim shkatrues i Rusisë. EU Observer tenton të tërheqë vëmendjen e krerëve të politikës së Bashkimit Evropian, që përpara se të zotohen edhe një herë në qëndrimet e tyre mbi zgjerimin e Ballkanit Perëndimor, të marrin në konsiderat përpjekjet e Rusisë për ta penguar këtë proces. Në artikull citohen edhe deklaratat e ministrit të jashtëm Ditmir Bushati, të cilat i ka bërë gjatë një interviste pak kohë më parë. Rusia kundërshton zgjerimin e NATO-s në rajon dhe kërkon të prishë reformat e drejtuara nga BE. Moska nuk i humbet mundësitë në drejtim të shfrytëzimit të problemeve rajonale. Perëndimi duhet kujdeset për ndërhyrjen ruse në përparësitë e BE-s në Maqedoni, Malnezi dhe Serbi. Moska është treguar e përgatitur të nxjisë tensionet nacionaliste në mënyrë që të pengojë përparimin. Interesi i Rusisë mund të jenë paqëndrueshmëria dhe jo stabiliteti. Edhe në Shqipëri, ku menduam se ishim imun ndaj ndërhyrjeve të Rusisë, ekziston një hetim mbi pohimet se kundërshtarët tan politik morën mbështetje financiare ruse në shkelje të legjislacionit ton. Mëtej nënvizohet fakti se ngjarja e Sofjes u hartua për të përshpejtuar pranimin pasi Komisioni Evropian tha se Mali, Zi dhe Serbia mund të bashkohen deri në vitin 2025. Komisioni ka vënë gjithashtu në garë Shqipërinë dhe Maqedoninë, duke rekomanduar hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Policia e Lezhës dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë sekuestrojnë një sasi të madhe bijuterish dhe euro, arrestohet i riu me armë, dyshohet për disa grabitje. Rënimi i piramidës në zemër të Tiranës më në fund do të ndalet. Qeveria do të financojë një projekt për shëndrimin e saj në një qendër të teknologjisë dhe informacionit për fëmijët dhe të rinjt. Ish muzeu i diktatorit, piramida do të jetë qendra e teknologjisë informacionit dedikuar fëmijëve dhe të rinjve. Kreu i qeverisë, një nga financuesit e projektit transformues, tregoi se për këtë vendim mendoi edhe si prind. Ndryshe nga Erion Velie, Rama këmbguli që piramida të jetë hapësira dedikuar më shumë fëmijëve se sa të rriturve. Kjo për Ramën është merit e Zaos, djalit të tij të vogël. Erioni kërkonte një rrugë për ta kthyer këtë në një qendër për këtë pjesën e të rinjve trendi të Tiranës. Unë i thosha fëmijët, sigurisht besoj që kjo është më shumë merita e Zahos se sa imja. E mbaj mend shumë mirë një ditë kur Erioni më telefonoi, edhe më tha, e gjetëm lart, tha, u zgjidh kjo punë, mirë po e kam mësuar që mbas kësaj gjetjes duhet presësh që realisht gjetja të jetë mbrapa dhe mos jetë ajo wishful thinking never dying. Kryeministri tha se godina e piramidës është dëshmi e të gjitha ngjarjeve që kanë ndodhur 25 vitet e fundit. Kthimi i saj në qendër teknologjie ishte ambicie e tij që kur Rama drejtonte Bashkinë e Tiranës. Erion Velie çmoi kontributin e kryeministrit për ruajtjen nga shëmbja dhe mbështetjen e projektit transformues. Kush ka qenë në Shqipëri përpara disa vitesh e mban mend debatin që u bë me një vendim qeverisë asaj kohe kur erdhi përfaqësonte opozitën e vendit për shkatrimin e kësaj godine. Sigurisht do të ketë nga ata që e dëgjojnë këtë dhe thonë, aha,
Këtë mund bëjmë tani një analogji me një ndërtesë tjetër që është me tallasha dhe me alga. Jo, nuk e kam fjalën për këtë. Kam fjalën për një ndërtesë që tashmë qëndron, që është pjesë ikone e qytetit, që i ka themelet, që ka binan kryesisht në gjendje të shëndosh dhe me këto ndërhyrje që arkitektët na propozuan, mund ta kthejmë në një gjendje shumë të mirë. Kështu që të falenderoj Edi për atë punë atëherë dhe për vizionin se kjo cop prone, ndoshta në vendin më të shtrenjtë në Tiranës, mund të kishte këtë dobi që shumë kush nuk e shihte në atë kohë kur bëja i debat mbaj mend në sallën e byrosë së parlamentit. Sipas projektit, piramida do të ruajë formën e saj, por në brendësi ajo do të shërbejë si qendër e teknologjisë së informacionit për fëmijët dhe të rinjt. Ky projekt financohet nga qeveria shqiptare dhe Fondacioni Amerikan për Zhvillim. Ministri i Financave njoftoi uljen e TVSH-s për 10.000 biznese. Arben Ahmetaj deklaroi se ekonomia shqiptare shënoi rritjen më të madhe në një dekadë. Ndërsa lidhur me luhatjet e monedhës europiane, ministri tha se qeveria nuk ndërhyn në treg. Në një dalje për mediat, ministri i Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmetaj prezantoi paketën fiskale. Ahmetaj njoftoi uljen e TVSH-s për mbi 10.000 biznese. Bizneset në 8 deri në 14 milion do të kenë tatim fitimi 5%, janë 21.000 si përmarrje që janë objekte tatim fitimit 15% me fluktuime, me luhatje të qarkullimit, nga 0 deri në miliarda. Dhe nga këto 21.000, 10.800, pra 50% të tyre, ju zbritet tatim fitimi në 5%. Ministri i Financave u ndal dhe tek situata e krijuar me euron dhe luhatjen e vazhdueshme në kursin e këmbimit. Ahmetaj tha se nuk mund të ndërhyet në treg. Që një vend normal me kurs këmbimi të pa fiksuar, siç është ekonomia shqiptare, nuk bën ndërhyrje qeveria në kursin e këmbimit. Dhe do të ishte e gabuar. Kreu i Financave u ndal dhe te ndryshimet në ligjin e koncesioneve ku theksoi se do të hiqen ofertat e pakërkuara nga privatët. Policia e Lezhës në bashkëpunim me forcat e ndërhyrjes së shpejtë në Shkodër sekuestroi bizhuteri, armë, municione dhe euro, të cilat dyshohen se janë përfituar në rrugë kriminale. Në pranga ra Roan Brahimi, 26 vjeç, banues në Lezhë. I prangosuri dyshohet se ka kryer grabitje. Ai u arrestua teksa lëvizte me mjetin tip lançja. Gjatë kontrollit në makinë u gjet dhe u sekuestrua një armë zjarri pistolet Beretta, 14.600 euro dhe një sasi bizhuterish. Policia po punon për të zbardhur rastet ku janë kryer këto vjedhje. Vjen në gjuhën shqipe libri ish ministrit të jashtëm grek Theodoros Pangalos në titullin me Papandreun në Europë. I shefi diplomacisë greke tregon në përpjekjet e vendit të tij për të integruar në Bashkimin Evropian. Në Tiranë u prezantua për publikun shqiptar libri politikanit grek Theodoros Pangalos me Papandreun në Europë, përkthyer nga Kristaq Pulla. Presidenti Meta u shpreh mirënjohës për ish kryeministrin Papandreou, që sipas tij ka kontribuar shumë në marrëdhëniet mes dy vendeve. Mendoj që figura Andrea Papandreut është një figurë jashtëzakonisht e dashur për ne, paktën për mua. Mos harroj që ai ishte udhëheqësi i parë që kushtoi vëmendje të veçantë të Shqipërisë përpara se Shqipëria të dilte nga izolimi komunist. Vizita e papuljasit e Melina Merkurit hapi një faqe të re në marrëdhënien midis Shqipërisë dhe Greqisë, e cila u vazhdua edhe më pas nga Nea Demokracia pas hapjes së Shqipërisë në 90-ën. Ky është i libër shumë i dobishëm. Pangalos zbulon në librin e tij negociata që ka kryer Greqia për antarësimin e saj në vitin 1981 në Bashkimin Evropian dhe vështirësitë e hasura gjatë bisedimeve. Libri i flet për marrëdhëniet e mia me Andrea Papandreun gjatë kohës që kam qenë ministër i jashtëm. Ky libër është i vlefshëm për shqiptarët që do të fillojnë negociatat me Europën. Shpresoj të fillojnë sa më shpejt. Në kohën kur ne negocionin për të bashkuar me Europën, zonja Thatcher nuk e donte Andrean. E urrente atë dhe përpiqej ta pengonte në negociata, por edhe europianët bëjnë gabime. Theodoros Pangalos u ndal dhe tek marrëdhëniet e tij me Shqipërinë, duke ndarë takimet dhe bisedat e tij me aktorë të ndryshëm të politikës, veçanërisht me ish kryeministrin Berisha. Me të Berisha
Zotit Berisha i kam thënë dy gjëra për cilat unë këmbgulja shumë. Çështja e parë ishin piramidat dhe Berisha më akuzoi që isha dinak dhe sugjeroja të ndaloheshin piramidat qëllimisht, që shqiptarët u drejtoheshin bankave greke. Çështja e dytë që i kërkova ishte të nxirrte nga burgu Fatosnanon. Më tha është e palishme. I propozova të nxirrte një ligj të posaçëm e ta nxirrte nga burgu. Kur e kam takuar shumë kohë më vonë Berishën, më tha që i kisha pasur të drejtë për të dyja rastet. Theodoros Pangalos është politikani grek i cili gjithnjë ka qenë krenar për prejardhjen e tij arvanitase. Living prezantohet në panairin e librit me 4 tituj të rinj, veç botimeve cilësore, shtëpia botuese ofron edhe ulje çmimesh për lexuesit. Titujt më të rinj të botimeve Living gjenden nga kjo e mërkur në Muzeun Historik Kombëtar, ku edhe nis rrugtimi panairit më të ri të librit. Shtëpia botuese Living vjen si asnjëherë më parë me 4 tituj të rinj. Ne kemi ardhur si gjithmonë me tituj të rinj, por dhe shumë të bukur, ndër të cilët mund të përmendim Betin, Kur fryma bëhet ajër, Gruaja e liçenit. Nuk mund të lëm pa përmendur as lexuesit e vegjël. Kemi ardhur me Pepa në pishin dhe Dhëmbët e mëdhenj të Gomarit Zilko, me libra shumë të bukur me përralla, të përshtatshëm për moshën e tyre. Ndër të gjithë këta, do doja të veçoja pak Kur fryma bëhet ajër, që është historia e vërtetë e një mjeku, sëmundjes së tij dhe kuptimi të vërtetë të jetës. Në stendën e Living gjen edhe nobelistren Gracia Deleta apo Thornton Wilder. Beti është përmbledhja më e fundit me tregime të zgjedhura nga autor të shquar si Alice Munro dhe Margaret Atwood. E një lloj si Deleta dhe Thornton, tregimet nën titullin Beti synojnë të sjellin në vëmendjen e lexuesit një letërsi më cilësore. E ashtu si kurse në çdo manifestim të librit, Living vjen sërish me oferta. Si çdo vit, neve vim me ulje çmimesh për të gjithë titujt, gjë që është shumë e leverdie edhe për lexuesit. Janë mundësi shumë të mira këto, ku ata mund të marrin një numër më të madh librash me një çmim më të reduktuar. Për te librave policesk, aventura po histori të vërteta njerëzore, në këtë stend dashamirësitë e librit do të mund të gjejnë edhe tituj për lexuesin e vogël dhe revistat Living. Rama mbro ministrin e brendshëm s'kemi njerëz për të lëshuar në dhëmbët e uqerve. Fatmir Gjafaj s'ka asnjë përgjegjësi hetim ndërkombëtar për audio përgjimin. Vllai i ministrit brendshëm njofton nëpërmjet një letre dorëzimi në Itali për të përballur me drejtësinë, Agron Gjafaj e quan fals përgjimin e demokratëve. Opozita proteston përpara Ministrisë së Brendshme, militantët qëllojnë me vezë dhe kërkojnë largimin e Gjafajt. PD bllokon edhe komisionin e ligjeve. Delegacioni i BE-s rrezon pretendimet e opozitës, neni 491 për ekstradimet u hartua sipas konventave ndërkombëtare, por LSI akuzon Vlahutin se po gënjen. Qeveria financon transformimin e piramidës nga një ndërtesë e degraduar në një qendër të teknologjisë dhe informacionit për fëmijët dhe të rinjt. Shikues nderuar, ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit vizionplus.tv, si dhe në rrjetin social Facebook. Bashkë kemi përfunduar tu. Mirupafshim.